Tem para comer. Io
pa se lëviz një kokën. Se një përse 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 Pa, shpa! Jo, mua, po s'ke mund. Gjeti, gati? Krisa. Kjo e mishka të gjithë. Kse e zhjelë pike ishte të gjithë? Shumë apër realitet. Zdo njëri e ka pasur një eksperiencë, me ndonim që të komunikante. Shumë mes këtë. Kjo e ishte. Kjo e me të ishte, dhe me e vëtishtë. Do të knakë në pa? Nuk e di. Përse?